Përshëndetje për gjithë miqtë e televizionit të 7. Unë sot kom ardhur në shtëpinë e një aktores shumë të dashur për publikun, që sot kom na pregatit diçka. Kemi me pa pak anën e saj në kuzhinë, se sa ja dën me ushqim. E ajo është aktoria Shëngël Ismaili. Shëngël, përshëndetje. Mirë se vini. Faleminderit shumë. Mirë se vjen. Mas pare shumë bukur të dukesh. Apo, ta çshto ka shpia. Arrim gjithë çshto ka shpia. A ti pa grat kur thoj që dola çysh kesh a këtë ndrequn e veshun e bonu gati. Çashtu edhe un po thon, çe çysh kesh ka shpia. Edhe era mirë garanti lindjes çshto të vjen. A se di? Nashta! Shëngël, kemi po në për filma, se aktore, jetë i vërë mirë. Faleminderit. Po, për kuzhinë, nuk në haro shumë me të po, edhe përdojmë pak me pak këtë pjesën tënde, a mund është në kalëzu ma së pare, a gatun shpesh, a ma shumë bëjë. Edu kuzhinën shumë, po viteve të fundit, jam qatë shumë e zanur me punë, jam edhe punë su me në teatrë, shumë që një kosisht punoj teatrë, gjëroj filma, punoj serial, edhe menagjoj një lokal në Prishtinë, edhe koha është shumë e vogël për munalun edhe me gatu. Për ndryshim pëlqen kuzhina shumë, po shumë rallë mbjen, zakonisht mami i kryen këto, i kryen pjesën e kuzhinës, se unë s'kom kohë, për ndryshe kom qef shumë po. Cili është ushqimi ju ti preferon, që e bën mame qef? Që e bëj mame qef? Pastat i du shumë, përgjësi pastat, përgjësi brumin pëlqen shumë. Pashtë që nuk është e shumë dhe të shme. A, dojnë shumë e brëmme? A, po, besoj që s'kom haru. Po, sot nuk kom zgjedhme, po, prëmë se ajo dhe merë shumë ko. Sot e kom për zgjedhme, po, një supë të shumë dhe të shme. Qfar supë jam, në shumë në kalëzu? Pa tjeder. Unë para prakishme që kom fillu me pregadit, që mësme në marë shumë ko, është supë me kungulesh edhe me karotë. Do më thonë, këtu i kom bo në rende, një kungulesh edhe një karot edhe para përsisht dikun zian 20-25 minuta, jo ma shumë, se kur është në rende atëre kjo zbutët shumë letë, si karota, si... A të fashtojë me atë, janë njëse me të të mijatë. Hajde vajta, okej, hajde të tashojmë, nështë të donë mësojmë të shka për të. Po, besa, kjo mundet me u pregadit edhe me mish të bartë të pulës, po në dishka nuk jam shumë aturuse e mishna me më përgjësi, sido mos mishit të bartë. Edhe vendosa që vend mishit bardh, aromën mja japë kjo kocka e supës shumë. Do më thonë është shumë e thjeshtë. Edhe është e shishme. Po, edhe është ashtu ma krem supë, është pak ma e trashë se sa supët e zakonshme. Supë, do më thonë, konsiderohet si loj krem supë. Gjatë pandemis, shumë njerës, moj me thonë shumë njerës për neve, jemi mësu kështu pak. Me ushqime, se kemi pas ma shumë kohë, jemi ku anë shpe, hajtë ta përvej të bëjtë qëto, hajtë ta përvej të bëjtë qëto, apo nga të zënat ka rame për shumë mas pare gjithë pandemi. Po. Apo? A din që dojnë kokët shpinës. Unë buk palesht e kom shfrydzu pandemin, se edhe mbjen shumë pak me nejtë me të mi, edhe shumë pak me nejtë me mamin, edhe pse jetojnë bashkë. Ti eshtë për muj ka pas anë ma shumë të mira, se sot, këqia. Ndoshtë pa që apo di pëse punoj shumë edhe ma ndi përni me këtë kohë e kom shruizu ma te për me najtë, thjesht me pushu. Po dikura i pushim, filloj me kalu në një monotoni shumë të madhe, që po pëse që jo veç të onë, po te krejt njerës, qysh veç edhe është, hala të vazhdu, ndoshtë ta nuk jemi në karantin, nuk jemi të mbyllon, po si to që tjetë jom pezullu punt, dhe më thonë është... Nuk është situatë normal. Jo, definitivisht nuk është situatë normal edhe... Në krejt fushat, po bëse jo veç në fushën e artit, fushën në cilën një mund, po krejt fushat i ka dëmtu. Dhe kjo është shumë e keqe, edhe maj keqe është që nuk pëjdi të fundi. E sot, po mësoj edhe në diqka për shëngyrit, që si të shkoj është peko me prëhu, me bo... Prova e se, është shumë e letë me bo, është shumë e shëndetshme, edhe të mbanë shumë ngjitë. Apo? Po, se ka kungulesh, ka mil, ka karotë. Se që njeri ka njera, e këpa kërë mendojnë që supë, thët, si paratje. Jo, për kundra zi, është bashkë ashtu e ndi vetën të ngo, po një kohë gjatë, ma si që e anë supë. Nëse dhe nuk është shumë e holë, është ma kremë supë. Super. Që apëshe e më supë edhe ti një të cipë. Kremë supë alojnë. E kom problem gatimin, sa e kom problem dekoret. A vo, pëse? Nuk e di, këtë keshën e mu. Më thomë, o më se këqyri pamjen, provoje një erën, provoje. Qa më di si jom kreative, shtu në dekore, ose marrë me dekoru e boj një ambelsin, një madhuruse ambelsinave, dhe kom qef shumë i hy internet edhe marrë recetat ndryshme. Dishka që nuk është e zakonshme me provu, po të me vo me pa formën. Nuk e provon. Pa tjetër duna mu më shef kështu me prej,
edhe me ta qitë që ti më sper, pa, qa ka këto, qysh do këtë, kitë është kështu e shtrend. Për mu, ma në rasi është në kone shishme. Kështu si gjithë mund një pa, më se kështu një formë, ose kur të servoj diqka, ti është nuk di me, nuk kom kreativitet me, me servu, ashtu me bo mu duk bukur. Zotin nuk ti kojtët. E që dhe? U mita të rizon, pas më më besojnë. Du në adhoni me pas një të me, qapëshe. Okej, okay, kjove që ka ndru pak në gjyren. Ta shë marim këtë pjesën supën, do më thonë që është fërgu me, që është zi me një kungulesh, me karot, edhe me një katror të supës. Vec pak, që shto, do të gradualisht. Që kështu duqa? Që ku blenderi atje të që ditë? Qa ta mandit i pëndreshën? Po nërëma! Se për ndryshën besim të angër vetëm të sofës atë të kungulleshës edhe karotës. Okej. Okay. Dhe këto ajzim të është atë jo shumë. 10 minuta bashkë, jo ma tepër. Edhe çka duhet mi shtu, i shtojmë dy gota qumsht. Qumsht, okej, okay. Qëtoj nuk e pas në po ma herë. Po, supë me qumsht. Për që ato është e veçant. Se pikrisht pëse bëhet me qumsht. Ma shumë e madhuru se sa në vetë ëmbla. A po ha? A marën shpesha? A jo, se mani po i ha krejt vetë. A po? Kërë që këta që s'po e marën pe vujnë krejt banë, krejt shpia, mami, fmi. A një kështu... Po se jo madhuru se shumë, e ambelsinat për një me nuk pritoj me i bolë. Kitë shpritoj. A një kështu shumë që s'putali e kanë shej. Po kërë e shoshja ka nisë me mlion shej, ma ndej një atë 5-6 muj, hitë nuk boj, ose boj shumë pak edhe ikit, ashtu kështu në jom të ankoni, ashtu në punë. Mundona mbës me qenë afer ambelsinës se bashkë shto jom, që me thonë, gati si e mvarun prej zanëve të ambja. Po mu ko për ambelsinë dhe përgjësin si në gjela, si në supa, kom qef me përdorë, se ka një aromë shumë të veçantë, përveq që është shumë e shëndechme. Po, falim derit. Okej, dhe këta e bojnë me blender të folis të njës njëna. Okej, falim. Dini sa. Diri sa blut edhe kungullesha edhe karota. A thashe, që këshyre, për kur vjen të dekori, këshyre shumë. Kjo ndodhë gjithmonë. Dhe shëngjile e ka përfundu supën, edhe e ke dehëru shumë bukër për ndryshe. E pak Magdanos. Skuzova mi i lugave ma shumë me po eksperimenteve për vude me kune po dekoroj, se nuk jo me mirë në dekore dhe që ka që mja tonë. E rëndësishme është me qenë e shishme dhe tash, a është e shishme, ti më tregonë. Okej, hajde që të fillojmë. Tërërërëm. E të guzo, u jo. E të guzo para kamerës, u jo. A shishme më? Ma kësh një më para te. Para me, s'jo me dalë. Ja, për një me shumë e shishme. Nuk më pas karone për u super. Po, së është kombinim interesant me kongulesh, me qomsht, edhe që kjo e bon pak matë veçanë se sa supat e tjera. Po mënej, po besoj që po. Shumë e mirë, ti u më shëndur. Oh, bëftë mirë. Bëftë mirë edhe ti. Që më shtine me bo supa pas plenë, sot me bo supa. A ke hunë kësë të qka? Mm-mm. Joa, që kërështë gjëmë nërë? Qa? Urujta. Ua, e drejkë. Pikrështë. Pikrështë për supë. E, okej, pra, bëftë mirë. Falim derit, bëftë mirë edhe ty. Falim derit që ishit në banesën time modeste. Përndryshe, edhe ka tulla një supë modeste për ju. Ta e ndirek. Për nash me pita në keni qaj. Po ku që nga për pita herë nashme. Si djetë pak me mutek, me pas kohë po. Ma herë edhe përmendet që tre filma jenë shty përshkak. Po përshkak pandemiz, do më thonë krejt punë faktikisht janë jonë pezullu dheri në një kohë të pak caktume. Mund është nga të rëgu pak ma shumë për këta tre filma.
Kone për çka bëhet fjalë. Po jo, nuk mundesh me zbulu diçka? Nuk është mirë me zbulu, vetëm jam ndonjë detaj që është vonë. Natyrisht, jo, alo, akuzova vetëm një skenar të cilat unë i kom lexuar edhe me kënaqësi më të madhe kom pranuar, janë skenare të reja të mira. Kam edhe një film besa të metrazhe të shkurt. Të shohim, do më thonë, 4 filma në tansi, po deri vitin arshëm nuk besoj, ndoshta vetëm filmi i shkurt arrin me u punu në ka fundi këti viti, ndoshta nëse pak fillon me u normalizu situata. Për ndryshe krejt pun të kom pasë një projekt me fillu në teatr kombëtar, me një regjisor shumë të mirë, po fatkecisht edhe ajo është pezu, është shtyrë për një kohë paceptume. Kërë që ta shpurime dhe po presim, edhe seriali njerë për njerë është ndërprej, të shohim. Në të më thonë, bukvalisht dhe arti është një prej fushave që është prejkë pa e di shumë. Për gjithë shikus tonë, që nga nga për cilë dhe rritash, unë e për të thënë që ju për një meri që së shëngili para me e, ama për një me. Këtë ptyrë ti mua? O, e shishme është, e shishme. O, mama, po e dash para me, dash mas me, e shishme është. Ko me shperë krejtë, po. Vesh të bëhë një, qërë plot të njëri, a. E, jo më së lëpë se. Jo të lëti se kom po shumë, që si më stani, kom po për një malë. Fajnë deri shumë shëngëll. Për në të një shek, ke ishte intervjista ime e parë me ty, po që jepëni me shumë e mirë. Falimderit. Edhe mu më një shumë shirë. Falimderit, falimderit që ketë, është të naci. Gjithmonë me qenë në safire të shtoqë. Falimderit. Tëmë. Miru papshim, pravojë nëse shumë e mirë dhe shëndetshme.